Mirëmbrëma të gjithëve. Amerika në prag të një shutdown. Kjo është deklarata e fortë që ka bërë senatori John Thune dje. Pra një deklarat që po drithëron jo vetëm politikën amerikane, por dhe mbar botën. Ndaj është mirë që të jeni të informuar, sepse ne jetojmë në këtë botë dhe nëse ndodh efekti domino, do prek që të gjithë. Kështu që ndiqeni me vëmendje dhe pres komentet tuaja në fund të kësaj videoje. Dje John Thune, pra senatori amerikan, la një deklarat që është vërtet drithëruese. Ai, le themi, deklaron që mund të ndodh një shutdown. Çfarë është shutdown? Shutdown do të thotë që do të pezullohen një pjesë të shërbimeve jo esenciale shtetërore. Pra, rrogat e disa, le themi, fushave në shtet, për shembull policia, politika, etj. Ushtria dhe një pjesë të këtyre. Pra ata mund të punojnë, të vazhdojnë të punojnë, por janë me miliona, nuk bëhet fjalë për pak, bëhet fjalë për 30 miliardë diçka e tillë, dhe ata punojnë, por mund të vi një ditë me një fjalë që do t'i marrin ato rroga, por mund edhe mos të vi ajo ditë, sepse varet se si do të shkojnë gjërat më vonë. Për shembull, ta them më të thjeshtë, shumë nga ju kanë parë që kemi punuar në për televizione, në për filma etj. Është njësoj si një buxhet që përdor televizionin për programe televizive. Dhe në këtë buxhet, që është një buxhet vjetor, duhet që ky buxhet të seleksionohet dal nga dalë të pritet në pjesë për shumë nga këto programe. Mirë po, ka raste që ky buxhet vjetor ndonjëherë shfrytëzohet ose mbaron përpara se të mbaroj viti. Kështu që nuk ka më si do t'i pagojnë tani ato programet e reja ose programet të tjera ose diçka që del papritur. Nuk është e mundur. Kështu që marrin zakonisht nga një buxhet që është diku aty, që është një buxhet, le themi, rezerv. Mirë po, me këto buxhete rezerve në Amerikë kanë që në vitin në vitin 2021-2022, kur ndodhi Covidi, që po merren, pra po ngjyen nga këto buxhete që kanë qenë diku me fjalë të rezervuara. Dhe bëhet fjalë kanë bërë këtë rreth 10-13 herë, me fjalë që kanë marrë nga ky buxhet. Dhe çfarë bëhet? Do të thotë që pastaj ajo shporta boshatiset dhe krijon një kolaps shtetëror, jo vetëm shtetëror, por edhe të gjithë njerëzve. Pra, krijohet një kolaps i madh me një krak bankar ose krak financiar shtetëror. Kështu që mund të ndodhë që me kalimin e kohës të ketë një kolaps jo vetëm në Amerikë, por në gjithë botën. Duhet të dini që Amerika është djepi i financës botërore. Dhe nëse ashtu siç ndodhi për shembull në vitin 2008, e mbani mend, ndodhi edhe në të gjithë botën, sepse u përplas në gjithandej ai problem që ndodhi në Amerikë. Pra, shpresojmë që mos u ndodh një gjë e tillë. Megjithatë, mes nesh ka dhe ekspert që padyshim e njohin këtë, e kanë lexuar në lajme ose e dinë këtë fenomen, ose këtë deklaratë të këtij senatorit amerikan, dhe do të dëshiroja një komentin e tyre ose një komentin tuaj, padyshim jemi këtu mes nesh, dhe që t'ju lexojmë, sepse duke u informuar do të dim se si do sillemi nesër. Nëse jemi të informuar, të paktën kemi avantazhin të jemi të informuar. Kështu që pres komentet tuaja, sepse ky është një argument tepër i rëndësishëm. Ju pa ta thënë para pak kohësh, kisha bërë një video ku ju tregoja se disa kompani të mëdha kishin bler miliarda dollar flori. Kur blihet floriri, diçka ndodh. Dhe shpresojmë që mos të ndodh. E kisha thënë para 3 muajsh, e gjeni këtë video këtu. Megjithatë, do dëshiroja një komentin tuaj për këtë argument, sepse kjo është një deklaratë e fortë dhe ky është një moment vërtet delikat, jo vetëm i Amerikës, por edhe i mbar botës. Hajde, natën e mirë dhe shpresojmë gjëra më të bukura.